Një do thoni ju, po në anën tjetër, se kemi edhe ca faktor politik që në thonë atje, ki Pelinqi, dhe keni edhe atë mikun tua ju, atë, si e ka Zaça Islami. Është Zaça Islami atje, që i dilte me Pelinqin. Se e pyet ti Zaça Islamin, ose gazetari, dhe me përqen kur e pyet, dhe kur e referon çështjen time, let me në vlerësojnë, nuk me prishmon, sa më shumë në vlerësojnë, aq më shumë me vlerësojnë njerëzit. Reklam negative me bën, edhe Zaça, reklam negative, është më pozitive nga gjitha reklamat. Si tha Zaça, nuk ja vlen sa të merresh me mua. Ja t'ja them unë se ç'a ja vlen tani, të tregoj unë të bëj skandalin e Zaçës, edhe tek këtij Pelinqit brapa. Zaça është një njeri që jep opinion. Kjo do të thotë që Zaça nuk është spion. Se një njeri që jep opinion, nuk jep informacion. Prandaj jep opinion. Ti më pyet mua se e din që unë jam spion, se kaq shumë që shprehem unë, nuk kam informacion unë se nuk më japin. Se e din që unë e them. Edhe Zaça është njëri që jep opinion. Ta më pyet Zaça Islamin i thuaj i nderuar zotëri avokat, se unë nuk jam nga ata që them që nuk ja vlen të merresh me Zaça Islamin. Zaça është i mirë. Është kavaler, kërcen, vallzon, e kthejmë nga një gotë, nga Lebëria, ose e kthejmë dhe ramet të tjera. Në 90-ën, kur erdhi Pelinqi këtu i nderuar avokat, mos vallë, Ramiz Alia i tregoi një dokument të shërbimeve të huaja përpara Pelinqit dhe i tha: "Këtu je ti, këtu jam unë. Nëse unë shkoj këtu, ti përfundon këtu." Ja shikoje, kur u arratis, në çdo drejtim është arratisur Pelinqi, çdo dokument të shërbimeve sekrete ka firmosur Pelinqi, dhe a mos është vallë pikërisht ki firmosje e këtij dokumenti sekret në shërbimet sekrete të vendit ku është larguar, mos është pikërisht ai shkaku që në 90-ën nuk arriti të aktivizohesh në politikën aktive shqiptare. Shikoj thuaj Zaçës, ky që nuk e vlerëson, nuk ja vlen ka të merresh me mua. Tani ja vlen. Do shikosh atje brenda ato letra, do shikosh skandalin, edhe do dalë grafia e nxirr. Tani mendon Pelinqi se ajo hije e mushkrive e vjetra, e ftohja e vjetër e madhe atëhershme e shërbimeve sekrete të Pelinqit, do mendoj Pelinqi që ja ka kaluar shumë vite dhe është harruar ajo ftohje e vjetër. Jo, ajo gjurmë e ftohjes së vjetër të Pelinqit, ajo ka mbetur. Do e shikoni kur dal atje. Po ja them Zaçës, me qenë se je në atë drejtim, mund ta gjesh, të thatë të varë nga këmbët. Kush me varë mua nga këmbët? Pelinqi ma, unë si Pelinqi varë 100. Edhe beti, një harabel i rrjepur, si Pelinqi i thotë të varë për këmbësh Zaça Islamit. E ka gjetur, prandaj ja thotë. Pse s'ja thotë një tjetri? Sepse nuk ka gërmuar Zaça Islamit të shikojë në dokumenta sekrete këtë që them unë. Nga ana tjetër kemi edhe një Pelinq të ri, kemi këtë edhe Adreti Klapajn. Nga Parlamenti Europian, mu në qendër në Bruxelles, unë i bëj pyetja dhe hidhet një Florian Canaj atje në quan mua të prishur nga trunte e ku e diun se ç'janë, si janë të mbledhur këta, janë të mbledhur, janë klikat e re dhe klikat e vjetra. Por Adreti Klapaj, këtë unë po të pyes ditë për ditë, dil dhe prononcohu për çështjen e Belerit. Thuaj më kush është Beleri për ty? Si person, si aktivist, si kryetar partie, si një pretendent për kryeministër, thuaj më një fjalë, pse nuk flet? Apo sepse ka edhe deputetën të një minoritare. Folë më një fjalë, thuaj Adreti Klapaj, thuaj Beleri për mua është gjigant, kaq, në rregull. Të hedh një të kokër vezë dhe një pras ty unë në Surrat, këtij Adreti Klapaj, të marrë punë dhe me atë edhe me Belerin si me atë. Të njëjtën gjë kam dhe për Alin Qorrin, edhe ai, për atë skusin atje marapa. Pse nuk deri të flasësh për Belerin? Ti thuash këtij populli, Beleri për mua është ose kriminal ose hero. Edhe për Panosokon. Pano i shkretë, ku merë vesh Pano, profesor të tillë, na kanë marrë me qaf neve. Ja, kjo është shkolla. Çore Pano i thuaj. Zgjohu nga gjumbi atje, mos rrit duke u përdredhur lart poshtë atje tek syrit e vet. Dil atje dhe thuaj për Belerin, dy fjalë. Ka vrarë, është si është. Shikoj të shkuarën penale dhe kriminalet e tij. Foli dy fjalë, mos u bëj çerr. Tani të flasë edhe për Ender Shabanin, para piskuriqin e vogël, do dalë të flasë për Belerin. Zoti na ruajt. Kur flasaj për Belerin, atëherë hajti shkel nga 7 nga Beleri. Ja, kjo është politika e djeshme, sotme, nesme, hajde prit nga këta. Kush pret? Pret unë e ti? Apo këta njerëzit? Asnjë nuk pret për tyre. Dilevi ka disa kohë që s'ju kemi parë në Tirana. Mund të na thoni pak se... E thjeshtë, kam qenë që kisha thënë në fillim, ku ju kisha kërkuar ndihmën juve dhe të tjerëve, disa ne ndihmuan, shumica na lanë të vetëm, s'ka s'prish punë.
Por unë kam qenë në Bruxelles, në Strasburg, në Paris, në Kremlin, ku do kam protestuar për çështjen e Belerit. Si është e mundur që një kriminal, domethënë që është kapur me arbajë pale, që ka domethënë i akuzuar për terrorizëm, për vrasje, i dënuar për vjedhje votash, i dënuar edhe për djegjen e flamurit edhe për nxitjen e urrëties etnike, i dënuar edhe për arbajë pale, dhe kur vjen puna atje te eurodeputat. Ai s'duhet të jetë asnjë vend i hapur, ai duhet të ishte brenda në burg. Prandaj kam protestuar, kaq kam mundur, kaq kam bërë. Shumica na kanë lënë. Nuk më habisni ju që më keni lënë. Ju drejt e gishtin, sepse ju e keni lënë Belerin për 30 vjet të lirë. Prandaj se më lini mua të vetëm, atë nuk prish punë, po ju të gjithë më lënë të vetëm. Kam ardhur me mundim, isha pak në fund, isha i semur, po mua të vetëm nuk më lani. Janë disa njerëz, ka patriot, ka shqiptar, që avash unë erdha, tani të shohim se si do marr rrugë me vonë. Jo se kemi heshtur, as se kemi rreshtur. Jo, asnjërin as tjetër. Sido që të bëni, sado që ta mbroni Belerin ju, qoftë ata të opozitës, në mënyrë të hapur, qoftë këta të pozitës dhe të tjerë në mënyrë të heshtur, atë kosin dhe vezën nuk ja hiqni dot. Ajo ka për të mbetur. Vazhdojmë me tutje. Dlaver, a mund ta thoni pak se cilët do të jenë hapat e radhës në protestën tuaj ndaj zotit Beleri? Hapat e radhës janë edhe të varura nga faktori ekonomik, po do shohim një herë në mos po na ndihmuan, do përpiqemi ta popularizojmë paksa, ata masivizojmë paksa me disa njerëz që mund të masivizohet, jo me ata të vjetrit. Ata të vjetrit çështjen Beleri e kanë shitur, e kanë tradhtuar, sepse ka shumë tradhtarë dhe prandaj, sepse janë shitur shumë vetë, në mënyrë të heshtur ose në mënyrë të hapur. Prandaj dhe kanë mbetur në përkëmbët tona Beleri 30 vjet atje dhe çdo herë, sa herë ka thënë një fjalë kundër Shqipërisë, është ngjitur një shkallë më lart derisa tani është ngjitur në majën e piramidës politike botërore, në të jetë antar i Parlamentit Evropian, një dum politik, pa gjuhë të huaj, pa shkollë, pa njohuri, pa dituri, pa gjë prej gjë, torë me faqe zezë më gazetare, faqe zezë më. Të shkrahasohet me mua, apo me ty, apo me dikën tjetër, Beleri, dhe të shkojë ai atje, që mirë që s'ka përgatitjen, po ka edhe sfondin, e ka backgroundin kriminal mbrapa. Janë dy të vrarë, janë armët për mbajtja pa leje, armët e shkëpis, të kapërën e Greqi, janë shumë gjëra. E kanë tradhtuar ata, ne do përpiqemi që të bëjmë tonën sa do që këta na kanë lënë të vetëm, se këta e kanë lënë thamë të lirë dhe kanë për të na lënë të vetëm. Këtë punë dinë të bëjnë këta, s'dinë të bëjnë tjetër. Dlaver, ka kaluar qeveria e kryeministit Rama 4, janë miratuar ministrat. Si e shikoni këtë mandat të zotit Rama? Me thuaj mua tani, po të isha unë ministri i brendshëm çdo beja. Në qoftë se do ishte mandatuar, për shembull Dilaver Nele ministri i brendshëm. Do kisha marrë një drejtor të përgjithshëm policie të zemë si Gledis Nano. Edhe punë e parë do kisha bërë unë, se prandaj si bëjnë ata ministrat që duhen, ministra politik ose ministra që janë kombëtar për Shqipërinë. Do kisha kërkuar që çështja e Belerit të shikohesh nga një dorë fort ekspert. Të çoje Belerin brenda, të jepja shembullin konkret se si mund të merret. Të marrësh një eurodeputet atje, ta hetosh dhe ta çosh në burg për atë që ka bërë. Kaq. Ç'mund të them mua për atë qeveri? Do thoni ju, po ajo qeveri e tjetër, po çfarë qeveri e tjetër? Të ngre qeveri Berisha, që është pro Beleri gjithë ditën dhe gjithë natën, që i shiti detin, që i bëri të gjitha. Atëherë, kjo klasë politike nuk është me klasë, është një kas, një grupazh i madh që ka marrë gjithë Shqipërinë. Edhe e ka vënë ndaq majtas, ndaq gjathas, me këtë besosh, thonë nuk kemi besim as të njëra se gjitha, e kanë bërë popullin sanduiç, ata që janë të shkathët kërcen e ikin jashtë, ata që janë këtu brenda janë mësuar të shtypur edhe nuk edhe sikur ti lesh të lirë, këta prap duan shtypje se kanë marrë atë formën e gjuhëzës së detit. I ke para të peshqit që rriten në fund të detit, nga shtypja dalin kështu si të petëzuar një qi. Ashtu jemi bërë në si popull. Jemi mësuar me shtypje, nuk bërë në ti jemi në formë cilindrike ose në format të tjera. Kjo është për qeverinë, ikë me qeverinë. Dilaver, është bërë një video virale e kryeministit Rama dhe ka shkaktuar mjaft reagime ku ai bën ironi me presidentin Donald Trump, i cili ka ngatruar Shqipërinë me ashtu ja bën edhe herën tjetër, ai herën tjetër pati thënë që Donald Trumpi është turpi i botës, po bëj president është turpi i botës. E që gjeti atë, me mik nga Rama me Donald Trumpin nuk u bë njëri. Ore këtu është një opozit që kërkon të na tregoj neve sa i keq është Rama. E dima, po pse ere mua dhe ty do në shpjegoj. Aman more njerëz, ore ndjekëse, ore njerëz, aman, edhe ti gazetar, edhe gjithë. Me të vërtet me ndonë ti, edhe unë, edhe dikush tjetër, edhe tjetër që është ma ta në gjamit,
mendoni mendon dikush se është me i zgjuar Flamur Noka, se unë apo ti apo ju, apo Vokshi, apo Inar Zhupa, apo Et Paloka, apo qa thoni, apo Klevis Balliu, apo Besar Gjaferi, apo Këlliqi, po s'kanë, more. Do e mban pak sa ati, këtu kamërën të të nxjerë librat unë. I kam patur lekë për t'i blerë. 29 euro ben kjo. Është i Chomskyt në original. Mbaj një minutë këte, që të ta marrë pastaj. Kjo është një kryevepër e William Faulkner. Kjo është një tjetër për luftën virale, që duhet edhe kjo. Janë edhe ca libra të tjerë këtu të veçkël, që i kam marrë atje dhe nuk i kam një ma kanë dhuruar, dhe një tjetër. Këtu brenda është i Ekos, me qenë se është i kohës, i Shallas Bergjurë. Shikoj këtu si të dallosh një harfashist. Këto libra kanë bërë lek për të ardhur. Ore këta kanë blerë gjatë kohës që kanë qenë në pushtet, dhe jashtë kohës e pushtet, ta kanë blerë luks, Inar Zhupa, Flamur Noka, makjazhe dhe lyerje, kjo Vokshi, sa të tjerë si punë e Nokës, e Palokës, e Rokës, e Tokës, e këtas. S'kanë blerë më libra. Deri sa s'kanë blerë libra, s'kanë që t'ju thonë njerëzve. Po s'lexojmë një për 62 vjeç dhe shkej atje dhe kurse nga buka për të blerë 2-3 libra, që të kesh diçka të lexosh kur dish tu të thuash diçka me njerëzit. Edhe duan këta të na thonë neve se është i keq Rama. Është shumë i keq, po jeni me keq ju, dhe kjo është fatkeqësia jonë. Se në qoftë se shkejmë të kutije zgjedhje, jemi detyruar që të nesërmen të kemi një diçka, një të keqe më të madhe se e keqe që kemi sot. Prandaj është jetë gjatë Edi Rama dhe s'ka që i bën asgjë. Ç'të të them unë ty tani? Opozita i ka varë shpresat tek Donald Trump dhe Po pra, ka për të ardhur lasivita këtu, ka për të marrë dhe një 6 milion dollar të tjerë dhe për të ikur prapë tutje. Asgjë më shumë, asgjë. Po se zura unë, po. Unë e lasivita e kam kërkuar në Berlinë, në Bruxelles, në Strasburg, në Paris, në Romë, në Milano, këse isha atje të La Scala, kisha për të pushuar nga hallje që se ishe sëmur. Dhe nuk mund rria në vend tjetër, sa të do vinin pas darket me ndihmonin që të shkoja unë në Romë. E kam kërkuar me domatën e Kurrizë, rrotull që ta shikoj lasivitën unë të sjelloj me domatën, nuk me doli, që të bëj tani. Po e zura e griva, si belerin, edhe me keq. Një çështje tjetër ka të bëjë me dekretin e presidentit Barajm Begaj lidhur me zgjedhjet në Tiranë. A mendoni që Begaj i tejkaloi kompetencat e tij? Tani, i ka tejkaluar, si ka tejkaluar, ato janë kompetenca ligjore, kushtetuese, nuk merre me Begajn, as me gjë, as ku diun se si. Ai ka patur kryetar bashkie Tirana, thua ti. Erion Velije, jo. S'ka qenë Erion Velije. E ata shofim Tiranën më merreve, se në Tiranë, jetin e Tiranë jam unë. Me hall unë, me hall ti, me punë jemi të gjithë në Tiranë. Sa u arrestua Velijaj, ke probleme me ujin ti, ato asnjë problem me tepër nga që ke pasur atëherë, jo. Unë jo një herë. Ti po, jo dhe ti. Asnjë jo. Atëherë, po me pasërimin. Pasërimi është siç ka qenë dhe me rregull. Edhe pse u arrestua Velijaj. Kur arrestohet ose kur hiqet një kryetar bashkie, njëherë bie krizë pasërimi në qytet. Se baza e shplehrat, aty është ai. Shiko qytetin të pastruar, si përpara si tani. Kryetar bashkie ka qenë Edi Rama më. Edi Rama e solli në politikë Erion Velijaj. Arben Ahmetaj, edhe këta që përtasin atje që hidhen lart të poshtë. Ore ki ka sjellë, se mendoni ju se Erion Velijaj që thonë ka ditë do e shkarkojmë, mendoni ju se do e kishte zgjatur 24 orë në politikë në nofullat e Sali Berishës, do e kishte ngrënë të gjallë, po të mos kishte Edi Ramën prapa, po kuj do t'ja hedhin këta budallënj më, kuj do t'ja hedhin? Erion Velijaj, Arben Ahmetaj, dhe sa si Erioni dhe si Arbeni, sa leckat e tjera të voçkela duhet të na thonë ne se jemi sot të bërë me Erion Velijaj dhe Arben Ahmetaj më. Po të kishin qenë të tillë do i kishim njohur më. Po s'kan qenë kur më. Kanë qenë ca mafishet e voçkela që ju dha formë dhe një forcë mbështetje në formë betoni Rama, tani qua hoqi, tani ranë, asgjë. Presidenti duhet të zgjedhë mundësisht të dalë një kryetar që të jetë jo e zgje i marrë nga Përdore, nga Berisha, nga Rama, apo dhe nga dikush tjetër. Po të vinë një adapt, hajde gjejnë një adapt i këtu. Gjejnë në shoqërinë shqiptare. As pa parti, as me parti. I kanë bërë shoqërinë si ta sanduiç, ata të mirët kanë hikur, ata të shtypurit kanë betur, dhe do kemi në krye një të shtypur si punë e Velijaj. I thonë ata që duan të kapen me kleçka kushtetuese. Jo, për ne duam krye bashkiak që tjetë. Krye bashkiak ishte keq ishte Edi Rama.
E mbajti 3 herë atëre, atje mbajti dhe 3 herë, Velijen e ka mbajtur ai. Siç mbajti Berisha Bashën, zëtim politik i Ramës është Velijaj. Zëtim politik ishte i Bashë, i Berishës ishte Basha. E këputi, siç këputi ki njerin, këputi dhe tjetër. Këputi dhe Këlliqin Berisha, e pat ju. Asnjë komision parlamentar nuk e futi atë Këlliqin, e ke parti në një, asnjë. Nga kupola drejtuese e Partisë Demokratike, e fshiu. Këtë falin këtare, që dhe më logaritni mua president, që dhe bëj president do hedhë dali kryetar bashki. E mirja ben, ta nxjerrin një të shtypur ta nxjerrin, ta thash. Falenderoj shumë për kohë. Të gjithë të mirat.